Një vajzë e re e rritur në jetimore gjeti një letër të fshehur nën jastëkun e saj. Një copë letër e zverdhur, me shkrim të dridhur. Shkruhej: "Jam nëna jote. S'munda të të rris, por çdo ditëlindje e festova në heshtje." Ajo e mbajti letrën në duar për minuta të tëra. E lexoi dhjetëra herë, sikur çdo fjalë t'i jepte frymë. Sytë iu mbushën me lot, por në buzë iu shfaq një buzëqeshje e brishtë. Sepse më në fund, dikush e kishte dashur. Të nesërmen, ajo filloi të shikonte botën ndryshe. Jo më me dhimbje, por me një ndjenjë të re si shpresë që zgjerohej ngadalë. Filloi të vizitonte vendet ku shihte fëmijë të vetmuar. Dhe çdo herë që dëgjonte dikë të qante, i kujtohej vetja dikur e vogël, pa asnjë përqafim. Një javë më vonë, në një mëngjes me shi, ajo doli në qytet. Në një stol të lagur, pranë një shatërvani, vendosi një letër tjetër. E mbështolli me kujdes që të mos laget. Brenda shkruhej: "Për çdo fëmijë që ndjehet vetëm, edhe ty të pret dikush, diku." Pastaj u ngrit ngadalë, e pa përreth, dhe qeshi lehtë. Nuk kishte nevojë të dinte kush do ta gjente. E dinte vetëm një gjë, që dhimbja e saj s'ishte më e kotë. Në mbrëmje, një djalosh i vogël, që jetonte në të njëjtën jetimore ku ajo dikur kishte fjetur, e gjeti letrën dhe e lexoi ngadalë. Fjalët ishin të njëjta, si një përsëritje e dashurisë që nuk vdes kurrë. Ai ngriti kokën, pa qiellin e mbuluar me re, dhe pëshpëriti: "Faleminderit, nënë kushdo që je."